Përshëndetje shikues të nderuar, do të shihni në transmetimin e drejtë për drejtë takimin ndërmjet të Bashkimit të Rahovecit. Valan Bunjaku. Po thej aksion radhës për Bashkimin, I vetmuar në zonë. Vendos të futë deri në fund dhe shënon me një dy hapsh, jo e natyrshme ajo. Mawin Musa Mala. Fantastik. Reggie Jones, mundësia për Bashkimin. Relay, Ross, dalet me, foul, pikët pranohet. Ross pranti, Alba Veseli, danës gjenë hapsiren, Rugova, bën levizin mashtruse, ngrit, në air, dy lejtarë dhe shënën. Topi Anash, Musab Mala, I vetë muar, ka kohë për të gjuaj të këtreshe, është I sakt. Fisnik Rugova, ka gjuaj të dyhen, nuk ka shënuar, kësë e radhe shënën, Rugova. Që regut e parë, Bunjaku, vendose, gjuan për tre, për të kundër përgjigjur, valën Bunjakut. Ndalit për një qas nga Ross, pasimi është I gabuar dhe do të kemi Valon Bunjakun. Rugova, gjuan për tre, shënon tre, shënë dytë, Fisnik Rugova. Fisnik Rugova, gjuan për sëri, tesh dhe shënon. Nga këndi, Julian Lewis me tre shë. Bunjaku. Valon Bunjaku, lirot. Në mënyrë perfekte nga Visar e Jupi. Valban Bunjaku, Veseli, është I hapër, për treshe! Valban Veseli! Marë rrugën vetë të gjuaj, jo në zjetë minja është për Valban Veseli, për një tjetër treshe! Bunjaku, Ross, për tre, Ross nuk shënon, për Julian Lewis! Bunjaku, Valban Veseli, shënon! Shkathi, Alba Veseli për një treshe, treta e ty. Musa Malaj, nga Kande, përgjigja vje. Nga Lupqe Malinkov. Flavius. Julian Lewis, jo, Julian Lewis. Julian Lewis, Lewis. Julian Lewis. Fisnik Rugova. The relay Ross Rugova. Një blon topin. Kërkon të përtimin dhe shënon Fisnik Rugova. Pas një kohë të koncentrushme. Qëndrim Biraj. Do të gjuhe për tret. Qëndrim Biraj. Musa Male. Musa Malaj. Të përtimi ti është I mirë. Alban Veseli. E jupi, të ndonë të ndëbëroja ta Bunjaku për Thompson. Alban Veseli, ka shkelur vjerë, vetëm dyshe. T.G. Dunnans, Musa Mala, Musa Malaj me planën e dytë. Madhërisht e lumë të redhe tifozët e Arpagjik në tribuna.